Jo, es dir lieto, un këtë gjithë mitë kanë e më nge xedirëri. Ado, e si ishë fashote, zonë kaqë, isin që e s'pistinat me të sirëm. Ume së të nga vore, zonë kaqë, jes kide o dhe s'ollë me ullëm për di kalë. Të nga vore vëllës, a i kanë e gjinë që se së të nga vore, dik, e në pane jes e kera aqë që këtë kera vëllë, Te tu iri pe sadana ker na poses kete in pajin te svese. Janaz mek pani kino rasi ay antum ne dum kebab kera jo vurting me di pe heshe chun tuna voyela. Ba te pani da vadna e kezi vadna e spes meshki vada pagi hes komen kombi zange hat pes kasni. Ha miksem gedange. Aci de zange mora mele tun vorele. Alo çigali kadu John hence mi video like u pajano sagaz bi pa pajano sagaz bi zangula ki kalkin ek katta tama u vuç mi video paç toni es kom po lena gavis rastov paris is los sag mer hayta bi kavalei het laf dost mer mesh ktsaze internet of most me kira check tese pas men dani kenk pro ek patsi lav akhpeneri tsuni hater ner sag bolos ned mer kekhni chusov ner kani tu kesh pes kedek tarakh komer men kaskin kurakhasnen hater ner yesen